Mjekja Suela Xhufi ka cilësuar si alarmante situatën në Shqipëri në lidhje me përdorimin e drogave dhe uljen e moshës së përdoruesve. Mjekja tregoi rastin e një pacienti 16 vjeçar, i cili e kishte nisur marijuanën që në moshën 9 vjeçare dhe aktualisht ishte përdoruesi i kokainës. Politikat e personave që merren e shohin si biznes dhe në momentin që fusin përdorimin e moshave të vogla që në klasë të 6, 9 vjeç ka qenë një rast. Ai ishte përdoruesi i kokainës dhe kishte filluar që 9 vjeç cigaren e marijuanës dhe nuk ishte nga Tirana, ishte nga zonat rurale të Veriut. Ka shumë fëmijë nga këto zona që e fillojnë drogën në moshë të vogël, thot ajo në një intervistë për Radio CNN. Teksa flet për efektet që droga kishte lënë tek ai, mjekja thekson se pacienti i saj ishte një fëmijë shumë agresiv me bipolaritet dhe çrregullime të humorit. Ai ishte një fëmijë me bipolaritet, shumë agresiv, me çrregullime të humorit dhe nivel inteligjence të ulët në trend të skizofrenisë. Nuk kishte dëshirë për t'u vetë zhvilluar, kishte idenë që të gjithë rreth tij e kishin fajin dhe të gjithë duhet punonin për të. Nuk e kishte fare ndjesinë e fajit, u shpreh mjekja. Sipas saj është rrjet shumë i mirë organizuar i furnizimit dhe shitjes së drogës, duke bërë që ajo të vijë me telefon më shpejt se një pic. Kam pacient përdorues të kokainës që janë jo vetëm përdorues por edhe shitës. Po flasim për persona që janë pasuruar shumë në vite dhe ky pasurim ndikon në strukturat shtetërore. Kemi aksesibilitet shumë të lartë. Ti mund të bësh politika sa të duash, por kur ke akses për të marrë substanca, ti mund të marrësh më vonë një pic sesa drogën. Droga të vjen me telefon, është një rrjet shumë i mirë organizuar, deklaron ajo.